përveç se është rekreativ e sportiv, është edhe human. Domethënë punoni pa bore. Punoni pa bore. Inshallah si edhe vjet e mora ta marr dhe si vjet. Policia Rajonale Ferizajt në bashkëpunim me komunën e Ferizajt në përkroj edhe dy organizatave jo qeveritare, po organizon tashmë mini maratonën tradicionale vrapoj me policinë tu. Kjo mini maraton ka filluar që nga viti 2016 dhe po vazhdon vit për vit. Policia Rajonale Ferizajt e ka qëllimin që të parafroj qytetarët me policinë. Ky aktivitet përveç se është human, rekreativ, është edhe sportiv, përshkohet një shtek vrapimi nga këtu palestra Bill Clinton deri te rreth rrotullimi Parkut Lirisë dhe Anasjeltas, është një shtek afërsisht 4 kilometra prej palestrës Bill Clinton ku jemi këtu deri te rreth rrotullimi Parkut Lirisë dhe Anasjeltas. Qytetarët kanë mundësi të blejnë nga një bluzë me këto mjete që grumbullohen më pas përzgjidhen disa familje në nevojë që përzgjidhen nga qendra për punë sociale dhe sigurisht që do të shpërndahen disa pako ushqimore. Jeronim Savedini, jam kryetori i kuvendit Rive të Ferizajt, organizatës qeveritare, që mirë me punë vullnetore që ndikon kjo gjatë komunën e Ferizajt. Domethënë punoni pa bore. Po punoni pa bore e kena i dashnisë që e mora këtu vazhdimisht punë vullnetore. E çfarë po bëni këtu? Çfarë është? Është edhe mini maratona e cila u bë vetë si traditë edhe e kuvendit pa policisë, mini maratona vrapoi me policinë ku shumë qytetarë morën pjesë dhe ka pasur fluks të madh qytetarëve sidomos këtë vit. E kena së ditën e mini maratonës, edhe janë do bo përgatitit e fundit, ndorjet e fundit, maicave dhe numrave cile kanë me posë garus për vrapimin mini maratonës. Të bot regjistrimi e për numri i vrapimit? Të bot regjistrimi e qytetarve kush ka morë dhe me thonë maic për me qenë pjesë e mini maratonës, mire numrat, paravoka dhe gjitha gjonat informota që ata me ditë sa kush e fituse kër ta bojnë mini maratonën vrapimin e tëne. Sot e ka një relacion rreth 3-4 km cilin ka me vrapu, e ta këqyrë me kushtë të zemenin e forë. A, jënë përgjith gjithë që njerë? Ka posë flëks të malë, ka posë interes shumë të malë qytetorëve së dëmës këtë vetë, ka posë kjo gjatë malë, ashtë të shkohë ki kuës që unë rejtë të ashpak, veç ka posë interesim, ka posë interesim të malë. Jam bërë gati se kam fitu dhe vjetë vendin e parë. A je e Kosovës apo? Jo, e Shqipërisë. Për cilën vend Shqipërisë? Elbasan. Kam një muaj gjysmë që stërvitem nga pishat. Ato që vrapoj nuk është. Ato që merren me sport nuk është e gjatë. Inshallah si edhe vjet e mora ta marr dhe si vjet edhe të njëjtin numër ka marr. 032. 032. Pse e cilë fat kjo numër? Po, ti. Këte e mora vjet, te mora si vjet. Jo nga shteti Ferizajt, ja treve të vitë këtu, kam dalë një vrapim me përkrop policinë të Kosovës, të cilë duhet gjithmonë të përkrojmë, se i këtanë gjithmonë përkrojmë njëve dhe na duhet të sëllërzojmë me ta dhe të përkrojmë në të aspekt që po është të mundshme. Jo, nuk e kam vështirë, është shumë e shkurt, unë e vrapoj nga realistin e kilometr, i kam kryu për mi 15 maratone, edhe kështu së është problem, kjo vështë deshta në sëllërzim e vëllë me qytetën me policinë tonë të Kosovës. Kjo gara tashmë është bërë tradicionale, është edicioni i 7 që përmbat, për ndirë të ditës së qlirimit të Ferizajt, ndërkat që përveç se është rekreativ e sportiv, është edhe human, mjetët e grumbulluara nga kjo mini maraton do të shpërndohen familjeve në nevojë që do të përzgjidhen nga qendra për punë sociale. Numri i pjesëmarrëse afërsisht është mbi 250 pjesëmarrës, ndërsa të gjitha bluzët sipas organizatorëve atje kuvendi i të rinjve janë shitur. Jemi jashtëzakonisht të kënaqur me këtë mini maraton, nga që ka qenë edhe një ditë me vap, mirë po ka pas pjesëmarrës të mjaftueshëm. Sigurisht që kanë kontribuar edhe shkollat e qytetit të Ferizajt, si që patë dhe të shumë dhe shumë të rinë. Shuma, apo një bluz ka kushtuar 5 euro, si që tashtë të merët, mjetët e kumbulluar nga kjo mini maraton, do të shpërndohen familje në nevoj, që do të përzgjidhen nga qendra për punë sociale. Jemi së bashku në bashkëpunim me policinë tonë dhe kuvendin i të venjeve të Ferizajt, ne kemi bërë mini maratonën tashmë tradicionale në Ferizaj, ku nga shtu nga deri më tani, deri dje, së bashku me kuvendin kemi shitur fanelat të cilat ato para që janë blive për mini maraton do të shkojnë për pamirësi. Jam shumë i lumtur që u marr pjesë në këtë mini maraton. Është hera parë, por besoj që do të vazhdoj me herave tjera. Cilën vendin ti më? A e se di, po më marr pjesë ku mund të sa. Sigur. Jo që më fitua, vetë. Pse? Vesh me nga. Jo, kështë njëmë sportest, apë edhe, po
karohu, a bëdhe jam kona për dërë turnire dhe varsane. Jam karohu më leo pak atje. Ane më leo prej rrugës, a bëdhe. A ke gara e fështira? Nuk më dojkë shumë e fështirë. Qa hon pak ma i pushu shumë, besoj që shazonë bëdhe nashtë një pozitë më të mirë. A ke pritë vërë? Po, pa tjetër që po. Qësa je të ushtru? Ku e gotë. Ku e gotë. A ke prit me pas ma shumë konkurencë, a kjo konkurencë ka qenë? Po, faktikisht kom prit që ka me pas konkurencë. Po, se dollë që është kongështu edhe. Mirë, jemi kom vendin e porë, më regullisht. A ke me marë pjesë edhe në organizime tjere? Po, pa tjetër kena me përpacu me që institucioni policisë organizanë. Këtë mini maraton, na pa tjetër që kena me përfasu policien edhe hirave tjera. A do të më zgjatë piste e maratonës, apo kjo është e mjaftushme? Kjo besej që është e mjaftushme, po që fse qojnë të arsyshme edhe për me zgjatë edhe pak, për neve është në regullë.